şey. İşte zili yakamadım. Zili. Zili. A to się... Μότερ, τα θέμα πάσα η κουρτέλ να λάβει, τα τρέχω με βίντεο σε ουακάμ. Πώς, έκαμε βίντεο σε σούμι, δεν τίρα που ουακάμ τρέχω. Hello, Queen. Είσαι πριά φαν. Να καπωσούσουν και βάζει. Να καπωσούσουν και βάζει. Ραμ, παμ, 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 παμ. Ωρα, ψες, τέλειο τους πω τι έτσι τα ρεάν. Να κάποιν βάλει το ζήρα, μάιτ, μάλιτ. Majt Malit me ujt Tamara. Salvador Dorieti. Dorieti. Mbaruam sa gjerë. Sonde kemi finalin, po na dridhin gjumë. Papa, zira të zemën ti me të shof. Sa lejo me pijas me hongre, si gjo. Ka do më të rinë, ka të rinë, ka të rinë, të presin me një kapi, të rinë si Barbie. E të dalim atë. Klumë, prati, ndërkohë të nga qa zemëra, kom të. Kom të. Du shop. Ha, kom. Kom, lera një lukë. Lepër një taj. Në më të më vjetë, të kishë të lasë. Në të rëzë zemën time. O, shop, bu të otë. Fisim e për të kërë, njërë zëtë fisim e për të të. Në shëpërë, o, përse ku vjetë të rëzë të kërë, vjetë të kërë. A e emocionuar. Orë. Ma shumë! Jo, hajtë! Jo, e kam përbu dhe njërës i experience, më kështë të kam ba shumë të rëzjerë në parë. Po që prapë kam më të nësë. Skejnë është ajo, është rruga lagjës. A me ndonë se më të fitosh. Ju a dinë gjë... Qa ka të këmë? Ju a dinë gjë kush i ka të jelo më të isë. Po, e dinë se kush i ka. A, e pas ka kjo nërë se ka në të. A e me ndonë se mund të afitosh? Në në. E me ndonë. Ndërë të zotit ma, o qa është të shkruve të bëhet? Tri bjefës, Ne, ke, ke, të shkruve. E, ti të me kena, në ka përpit bëhet. Au. Shë në nëzi i ka nga jo bëfë, fëja tjetër. Shë në nëzi, në nëzi, në nëzi që ka të... Në nëzi, që në kjo në që për që mi të. O të shkje të shkërkume, maj? Si shkje shkërkume? Si shkje shkërkume? Qëra ke nësë për gjithë të këtë ne? Ta u shkje? Ahu? Ahu? Qësë shkërkume? Dhe bojt të për jo. We are the people we've been waiting for. Si rrë të bëjmë keratina, flok. Që në të mëra flok të kështëshën. Të mbinë, bërë të mbinë në skejnë. Basto. Të mbinë vijet një nga një tërë. Qaj, qa menoj, në nëse zotë i mamë, është tjefë për vetës. Të të fërë, është në rapa live. Pëjtë. O, Klod. Ti, jeta mamit. Zimër. Zimër.
Diana Monty can is eating cooked pork. Give me hunger. Yoga Bella. Yo. Boże, jaka... O, z czego Yoga Bella? Yoga Fruit. Yoga Bella. Pana... Natural. Baby girl from baby, the dead. Baby, baby boo. Some issues to followers, some issues to best account of followers for the good dog. Who is the better? For proud. Më të gjëri të ahetëshën, të atheshën duhe për një 5 ditë, këtë, që të... Shtë të në lëmë shumë? Për një njështë të... Profë...